E vërteta është Shqip, edhe sakt është që asun as Roko nuk kena refuzu kombëtaren shqiptare. Kjo është e vërteta. Kërkush nuk ka marrë një përgjigje refuzuse. Dhe arsyeja pse nuk kena refuzu gjë është sepse nuk kena marrë një ftesë ose nuk në është bërë një pyetje. Unë mendoj që njerëzit që kanë pas përgjegjësinë për me bë punën e tyre në institucionin e futbollit shqiptar, nuk kanë bë punën e tyre në profesionale, dhe kur nuk ban punën tane, sigurisht që pastaj këtu është ndërtu mentaliteti që me pasu fajin të tjetër kush. Ka shumë njerëz që thonë duhet ti me afru fëmin tan tek vendi jot. Unë po e afroj fëmin tem tek vendi jem, po kuj me afru? Kuj me afru? Shiko, që nuk lun për tokën teme, kjo është sigurisht peng. Për tokën teme, për tokën shqiptare, mbjen keq që nuk, për fatet e tokës shqiptare, e kanë ato që e kanë. Për ato nuk më vjen keqit se për tyne, profesionalisht, imbirë nuk ishte mësu asi diçka. Njëjtën situatë kanë edhe me futbollistat e tjerë, sepse ju e shikoni që është një gruda, që është një djalë me nanë e babë shkodrane, një familje tradicionale, dhe sigurisht që edhe ate e bajnë, si tush, armik. Në një kohë që ai djali ka arrit me lujt në nivele shumë të nalta, ai djali ka arrit me kanë pjesë përfaqësueses Gjermanisë, që është, si tush, është një diçka e pa imagjinueshme për një shqiptar.